Për të diskutuar më gjërësisht mbi sigurin, do të flasim me ekspertin e siguris, Ermal Jauri. Zotë Jauri, për shëndet e mirës erdhe. Falëndet. Duket Mr. se tashmë në shekullin e 21, lufta mund të zhvillohet edhe në përmjet teknologjisë. Duket sikur teknologjia e ka shtuar edhe më tej krimin. Cilat janë sulmet më të, më të zakonshme në kohët që pojetojnë? Atëherë, sot, armatimi i kovët sot më është një tasirë dhe një mausë. Uh, neve vërtet situata në Ukrajina të regoj që edhe kërcenimet apo lufta klasike mund të rikëthehet, por për balë kërcenimet e hibride që ne kemi sot, uh, aje që ka shmë rëzik, shmë është asje edhe malësi. Unë mund të marrë një shemull të sekretarit përgjishëm të NATO-së të të lëberg, në samitin e NATO-së në Bruxelles, në samitin virtual të NATO-së në Bruxelles vitin e kaluar, cilësoj që surmet kibernetike janë po ashtë rëzikshme sa dhe surmet konvencionale, gjë e cila bëjë që të ndryshoj dhe koncepti i rrisë strategjik i NATO-s për qështet e sigurisë, cila cilëson që një surm kibernetik mund të konsiderohet për të vendosur në fuqie artiklu nëmër 5 i NATO-s, brojtja kolektive pra sulm nda i të gjithë aleancës, Por jo automatikisht, pra mund të konsiderohet, por nuk mund të jetë automatik Uh, hyrë në fuqi e këti uh, artikulli. Po, duket një kërkes e shtuar për të mbrojtur nga sulmet uh, kibernetike. Uh, pse janë shtuar kaj shumë ato? Qofshin individi ata që sulmojnë, po qofshin gjithashtu edhe bizneset në disa rastet. Atëherë, unë më ndoj që pandemija bëri që uh, një pies e mirë shërbimëve, qoftë në sektorin privat, qoftë në sektorin publik, kalojnë online. Në një artikull të Forbes të, të qeshorit uh, vitit të datës 3 qeshor 2022, e, ishtë një fakt interesant i cilë i cilëson që vetëm në Amerikë, për shkak të cybercrime, bizneset amerikane kishin humbur 6.9 bilion dolar, vetëm për vitin ka luar. Dhe një kosisht është vënërejt nga ekspertët një rritje e sulbeve kibernetike për vitin 2021 që arrinë gati dhej në vlerën dhej në Shqipën 50%, 50 më shumë nga vitet kaluara. Dhe një analisi bëjë nga viti 2014 dhej në viti 2021, rrëth 17.5 bilion dolar të humbra në Amerikë në sektor të ndryshëm, në sektorin privat dhe në sektorin publik, pikrish nga sumë në kibernetike. Por, rritje e konsiderushme ka patur viti 2021 dhe ashmëtej për 2022, që një më larkë se para pak ditë është kishim lajmin për sulmën kibernetike në Itali, për sulmën kibernetike në Turqi. Kështu që uh, rritje, uh, sot, krimi kibernetik në të gjitha lojt e fushave është më permanent se gjitha herë tjetër. Uh, aje që ka mua më ka bërë për shtypje e duko njësën nga situata e fundi që ndodhi me sulmën kibernetik të të këne, po. uh, në aspektin uh, ushtarak të të kërcenimit, gjdo kërcenim për balë ndaj shtetit është një thirje në armë, që të thotë, nëse Shqiprin do të kështë sulmuar një shtetë jo miki saj me armë konvencionale, atë e i ri i moshtës 18 vjetë që lartë, i afë për mbajtë një armë, do të paraqite në një komisariat, apo një dhe gushtarake, në një repart gushtarake, për të marë armën. A e që ka mua mbori për shtypi, është përmërësisht një një politike, është si ka mundësi që në këtë sunë që ndodhi, ekspertët e sigurisë, sidomos ato të, të fushës kibernetike, duke përjashtuar këtu struktuar shtetore, si ka mështë që asë njëri nuk u paracit për dëndimin e të. Kemi ingjënjerë të mrekullushum të cilë përnojnë në për kompani shqiptare. Kemi ingjënjerë IT dhe specialistë të jashtë zakonëshum që janë në sektor të ndryshëm privat në Shqipëri. Dhe asë kusht nuk ofrua, vetë ofrua që sot, për bëjmë, sot jemi përbal një agresioni i cili ka sulmuar Shqipërinë nuk ka rëndësi nëse sulmoj akshe, nuk ka rëndësi nëse sulmoj një institucion shtetëror, po ka sulmoj Shqipërinë. Jënë dhëna tonë si, si, si gjydetar shqiptar, të cilat sot janë vulnerabël. Po, e, me qënë se jemi këtu, qëfar mund të bënde Shqipëria më shumë? Me ndonë se investorat ajsa duhet në siguri? Atëherë, uh, Sikur se për mënda dhe cf, një, një historik të shkur tërë, të, si pas artikullit Forbes, ose si pas raportet të bëjis për vitin 2016, ku gati 23 bilion dolar të vjedhura vetëm nga e-mailet. Neve së fundmi kemi parë një sërë operacion të njësisë të krimit kërimit kibernetik për personat të cilët përdorni në logaritë online për të vjedhur biznesa apo për të vjedhur individë të ndryshëm. Unë mendoj që jo vëtëm Shqipëri, për në gjithë botën nuk investohet sa duhet në fushën në mbrojtjes kibernetike. Unë gjykoj që Shqipëria duhet rrisë kapacitetet operacionale dhe kapacitetet teknike. Në kapacitetet operacionale, unë mendoj që duhet një këndvështrim ndryshe tani më, si dhe mos pas kësaj gjësa pëndodhi. Nu uh, duhet që ekspertët të fushave, si dhe mos të fushës kibernetike të mirë paguhen, duhet të ngrijet strukturat si kurse janë në policinë e shtetit, njësi e kemi kibernetikë, si kurse janë strukturat në akshe që mbajnë menagjimin apo të kakcesku që teknikisht përgjigjet për sigurin e këtyre sistemeve, to struktura duhet të ketë një mirë koordinim një atjetën. Shpesh herë ndodhë që të ketë dhe problematika burokratike në, në koordinim, por që sot duhet investohet pa rezerva në mbrojtjën kibernetike, në që fardëlloj fushë e qofta Po, duket të sigur Shqipëria në fakt nuk e konsideron të amam të amam sulm, një sulm kibernetik, sulm dhe i shtetit, Unë un, pak të me qëfar kam lezuar në deklarat e publike të titularve në dryshme të institucionë në është konsideruar dhe i diku, pa mashtin se nuk ka një deklarat për mediat të mirë për shkak se është në fazën hetimore, në informacionin tim është konsideruar si një surnë, sepse ka qenë është një surnë masiv, është një surnë i mirë organizuar dhe shumë kompleks, gjë e cila ka bërë shumë të vështirë për ekspertët që ti paraprin të sulmi. Do të kuptojmë dhe shka që në sulmet kibernetike, po të alidhë me luftën konvencionale, është një lojë si kur të biesh në prit. Kur nuk mund të aparandalosh? Mund të bërsh shmos për të aparandaluar. Mund të ngresh sisteme, mund të ngresh sisteme mbrojtje, mund të investosh në njërës të cilët janë profesionist fushës të investosh në edukimin e tyre, po kur nuk prashikohet dhe kur nuk prandalot. Pra, surmi kibernetik është prit. Por, gana tjetër, ajo shka në këndështrimin tim, vlerësoj, është reagimi që patë institucionës shqiptare pasi ndodhë. Si e cilëson në reagimi? Për mua ka qenë, për mëndimin tim, ka qenë reagimi më perfekt që më ndodhë, pa vashqisë të institucionët kam protokolle, të cilat janë dhe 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 të dëtyrushme për të ndjekur, për mua fike e sistemeve të jepë, Unë jam pa, një ndër qytetarë cilë nuk kam arritur do të përdojë jelë benjen për gjatë saj kohë, dhe sigurisht më ka pënguar përmëndime. Po përmëndimin tim, fikja e të gjithë sistemeve në të akshë, ishte vendimi më i durë, sepse nuk lejon penetrimin më tutja. Pra në qoftë të se ne nuk do të kishin, në qoftë se institucionet ta nuk do të kishin ullur ato sisteme, që të ndërprien të gjithë shërbimet në shkallë vëndi, ne nuk dim se dhe ku do të kishim lejuar atë armikut pa dukshëm, atë rrugkalimi për të penetruar sa më gjatë. Po qartë. Ndërkohë kemi edhe rastin e samitit të Iranit të lirë i cili është anulluar sepse është aluduar se në fakt mund të kishte një sulm të mundshëm. Sa e rrezikuar është Shqipëria? A mund të themi ne se jemi më të rrezikuar nga vendjet e lindjes mesme? Atëherë gjithmonë sulmet kibernetike janë që për qëllime politike janë për qëllim politike, për qëllim e terroriste, është shumë e vështirë të bësh një, një ndarje pa bërë një jetim të mirë fjellë. Um, Dua të sjellë në vëmëndje sulmin në Turqi, cili u marë përsi për nga uh, një grup që qëhet që të herantim. Dhe ajo pikrish pat një sulm masiv në gjithë sistemet e uh, shtetit. Neve që ditërisht, pra nuk kemi akoma një statement zyrtar të shtetit shqiptar, po që ditërisht, kjo sulm vjen pas një sërë veprimes. Pa të të pak të pak më mori, uh, qëllit, në të gjatë. Shqipëria sa mori qelet, sa po filloj qelet negociatave. Shqipëria uh, është, ishte, ishte dhe është një ndër kundështarët kërësor të luftës në Ukrajinë. Një kosisht kemi uh, grupi më që juve sa po për e përmëndë, cilët kishin samitin e tyre dhe ishin një numër jeshtë zakonisht i madhë uh, funksionarës dhe titularës amerikanë të cilët, dhe jo vëdhe më amerikanë, cilët do të ishin pjesë e këti samiti. Dhe subin do dhe i pikrish tani. Pra, Po të shohim një këndë tjetër, tjetë, ka një rësue, dhe gjithmonë të qëllim një shë Nuk mund e, për të qenë i kuptu shumë për publikun, jo qëllim politik brënda lokal. Pra qëllim politik nga shtete e, armike, ose shtete e, jo mike, le themi, shtete jo mike të cilët synojnë dhe kërkojnë destabilitet. Duan të jabi mesajnë në një Shqipërije, një rajoni, në realitet, jo një, një Shqipërije, një rajoni jo të sigurt dhe një rajoni problematikë. Po, qartë, për të përfunduar për kuriositetin e audiencës, sigurisht, cilat janë grupet më famkeqe të cilat kryen sulme kibernetike, më të njohurat për momentin në botë? Uh, sulme kibernetike, pa më vazhësisht emrave që marim, si kurse është dhe sud një fundi që ndonë në Shqipëria, apo ajo që sa po për në Turqie. Pa mërësisë e me që marrin, unë në, në këndërstimin tim, asë një nuk janë ato emra të cilës shpërë. Pra tjetër, pra në embedet për të shpërguar. Këshu që të japim, të japim emra, unë do të gaboja, për shkak se të gjitho surme, koordinohen mjaft mjaftë mirë në dark web, koordinohen mjaft mjaftë mirë në rjetë të sofistikuarët komunikimit, dhe gjithmonë në gjukimin tim, a jemër që nëzirët, nëzirët thjesht për Uri, të devijuar vëmëndin. Po, zoti Aguri, unë falenderoj shumë për këtë interesim. Falenderoj për të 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 të